Artisti ruso-francez Marc Chagall, gravurat e para i realizoi për autobiografinë e tij Jeta ime. Ndërsa këto ditë në ambientet e qendrës për hapjen e dialog në kryeministri, gjejmë të ekspozuara rreth 180 gravura bardhezi, në të cilat Chagall ka ilustruar romanin Shpirtra të vdekur të Gogol, për të vijuar me dramën Stuhia të Shakespeare-it e mandej tek fabulat e La Fontaine-it. Kuratori i ekspozitës Vladimir Myrtezaj rrëfen për kamerën e Report TV arsyet se pse mes Picassos dhe Chagallit zgjodhi të sillte në Tiranë Chagallin. Po kishim dy projekte në dorë, kishim Chagall ose Picasso. Dhe tashi do zgjidhim një element force dhe fuqie gjenialiteti apo do zgjidhim shumë një njollë brishësie. Çfarë është themelore te ky piktor? Është themelore sepse është introvers. Si krijues. Por si bindi kuratori kryeministrin për të çelur këtë ekspozitë? Ai është Colorado, është identifikuar me ngjyrën që kurorin pushtet bile e lujti si element në pushtet. Nëse thoni e Tirana mendon edhe ngjyrën, siç thoni Chagall mendon ngjyrën. Themun. Myrtezaj vjen si kuratori Chagallit pas eksperiencës që pati me ekspozitën e Gregut, djalit të kryeministrit. Por a ka ndikuar kryeministri në këtë bashkëpunim? Nuk është një bashkëpunim me kryeministrin, ekspozita që bëj me djalin. Një histori krejt personale që kam me djalin e tij. Duhet ta them. Kam ndajt shumë i rezervuar për mos më e thonë, por si duket vjen gjëra që duhet të thonë. Domthonë, në kohën që ai ishte shumë i smur, unë kam pas një korrespondencë me atë. Një korrespondencë fantastike. Domthonë, një njerëz që është në buzë, le të themi, po kalonte matan. Ishte nuk më shkruante në mënyrë të shtencionuar dhe jo dramatike. Në mënyrë të paparë. Cilat janë arsyet që njerëzit duhet të vizitojnë ekspozitën e Chagallit? Arti është një figurë emblematike, është një personazh që operoi me dashuri në jetën e tij. Është një gjë që duhet për herë të parë në Shqipëri duhet ta shohin apo jo. Ekspozita në Kod do të qëndrojë hapur për publikun deri në datën 12 janar të vitit 2019.